Asamblea Akademisë së Shkencave votoi dhe miratoi pranimin si akademik të jashtëm të saj të disa personaliteteve që jetojnë dhe punojnë larg Shqipërisë. Mes tyre është edhe studiuesja e shkencave të informatikës, ish-drejtuese dhe pjesë aktuale e ChatGPT, Ermira Murati, koreografi Angelin Preljosaj. Murati është studiuese dhe drejtuese ekzekutive në degëzimet më të reja të shkencave të informatikës dhe përgjegjëse në Open Artificial Intelligence që nga viti 2018. Pas një bashkëpunimi të suksesshëm si studiuese prej më shumë se 7 vjetësh, ajo u dhehoqi edhe punën në ChatGPT. Me emrin e saj lidhen arritjet nga më të rëndësishmet në zhvillimin e disa prej produkteve më të shquara të OpenAI, duke përfshirë serinë e modeleve gjuhësore të transformerit të paratrajnuar gjenerues ChatGPT. Antari tjetër jashtëm i Akademisë së Shkencave, Angelin Preljocaj, është një nga personalitetet më të njohur në botë në fushën e koreografisë bashkohore, që prej mesit të viteve 1980 dominon skenën franceze, europiane e botërore me mjeshtrinë dhe originalitetin e artit të tij si balerinë e koreograf. Ndërsa Lea Hypi, e njohur dhe e vlerësuar ndërkombëtarisht si studiuese e shkrimtare shqiptare, është autore 8 veprave studimore e letrare të mirënjohura, të botuara anglisht, gjermanisht, frëngjisht, holandisht, spanjisht, italisht dhe në gjuhën kineze, dy prej tyre të botuara edhe në shqip. Të tjerë personalitete që u pranuan si antarë të jashtëm të Akademisë së Shkencave janë Gëzim Alpion dhe Lulzim Tafa, ndërsa Adrian Civici, Kristina Jorgaqi, Mimoza Afizi, Raimonda Buhalioti fituan titullin akademik të asociuar.